Albini pretendon të jetë lider shqiptar. Jo në zgjedhje, po flas për zgjedhje. I qëndron ky pretendim, ja këtu i kemi mendimin e qytetarëve shqiptar. Ajo që më çudit për Vjosën sepse as Vjosa, as Lumiri, as Memli nuk janë politikanë që pretendojnë të jenë politikanë shqiptare. Shefni tash Albinin prezent në zgjedhje në Maqedoni. Kemi qenë atëherë prezent në zgjedhje në Malzi, kemi shkuar bashkë, jemi munu shqiptar. Ka qenë në Shqipëri? Po, po pretendon që të jetë përfaqësues pak më i madh. Konkurenca me Edi Ramën është aty, cili është përfaqësuesi dhe mund të flet pak a shumë në emër të shqiptarëve. Vjosa më çudit sepse kjo nuk i ka ato pretendime. Nuk e ka këto pretendim. Po, por duhet ta kuptojmë, luan rol edhe fakti që është gruaja e parë presidente me vota. E kuptoj. Popullore.